Do të shkojmë në Vlorë, kam në një lidhje të drejtë për drejtë korrespondentin ton Elton Nika, Fredi Beleri, kanë arrestuar mbrëmjen e djeshme. Pra në orët e para të mëngjesit të djeshëm del para gjykatës. Elton? Ja. Përshëndetje nga Vlora. Nëse mund të themi, kam mbritur në gjykatën e Vlorës, pikërisht në këto momente kandidati i koalicionit Bashkë Fitojmë për Bashkinë e Imarës, Fredi Beleri, i cili do të njihet me masën e sigurisë. Seanca do të zhvillohet nga gjyqtare Dorina Stroka, ndërkohë në këto pamje, nëse mund të shikojmë në ndjes, ka mbritur dhe ambasadorja e Greqisë në Tiranë, e cila është e pranishme pikërisht në ambientet e gjykatës së Vlorës. Është pikërisht një pamje që po e sjellim në këto momente drejtës së drejti, është pikërisht ambasadorja e Greqisë në Tiranë, e cila është në ambientet e gjykatës, është takuar me avokatin e zotit Fredi Beleri, pikërisht Romaliu Meninaj, ndërsa pritet që të marrë pjesë në seancën e sotme për të shkuar me masën e sigurisë. Sa po shripu në makinë ambasadorja e Greqisë, nësa do të shojmë më pas se që pasë të ndohë të tjetë apo të mytë të talë apo jo, për të ndjeku nga asë në të ndaj që kandidati të kërkërë i tashë të Fredi Beleri. Ajo të famu të prej këtu në gjithatë në kërës, ishte kërë në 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 kërë në